Quinn youtuber, Quinn gamer, Amir Sarat në Gamecast TV, unë jam Metsi, jam këtu me Kanin, me Gafin, me Andritin, edhe me Shukin. Jena këtu, Kanin Sharkeri kimo, rojo po më shkejnë me atë kërë. DLC e re që u dalë ose update-i, Kanin e ka moshit kërë me parashyt, Gafin Sharkeri kimo ti. Rampën me qunë hava, mi pa qilin me pa. Bën, Gafin e ka mor atë kërën e shtyp me në qutë të realte. A në po shkojmë teshëm në aeroport? E ndret, ka jeni jo? Qarë, po vi vish pe marrë kjerën me raketa dhe po vi. Po qërë para sa si, Shuki le të shkojnë me pshur. A të Shuki me qëfar kjeri po vjen ti? Au, shka ku marrë une. Unë në aeroport jem. Po në medikopter, jërba me marrë kitë farë hamut. Unë jëmë të shku në aero. Shka ha e ndret hamutina? Preke fëjena ty, preke! A momin dhe shumë qonë se ma që t'i shumë. Preke fëje, jojo, këthau kënena ka shoferi. Po? Preke fëjen të qoshe eme, që ati preke fëjen. Qoshe kujna? Oooo! Fort, po mua! Shmice! Kuna po mushtë me gjujt po mushtë, naj sen. Ej! Nalu. A ku jeni ju? A dikush për juve në aeroport? Te ty gjeni në aeroport. Ka që atë u ardhjom. Ni minuto shumë që aty jom. Që me raketa po vi. Haj që ti në këtë kërë që tu? Nalta? Unë po du me përvu me cy me motor. A mu shpe që, preke me numër 5 me tjera. Aaaa, pretëm nëse po vi, o të shmona. Veqë shola nuk desim, a? Anuar në aeroport. Ma shumë se 3 minutat në shtas vënoj me këtë kërë. Gjeth po qëlluj me dhe nanë tërë. Me bo video. Oke, o që këtë rrugë e drejtë? Ku je? Në bëzmë sa bojnë. O, që rrugë e drejtë? Që kush do me ta nëllë kitë për mashinë? Ba, ty përsi këtu për mi trakot. Jepi. Prej, të rrdo të me këty. Qepi me, pime. Qe, aj. Qështu? Isha lë mëjtë. Mas merë shumë shpeci. Po, di, veç drejtona. Ku qëfare që këj me turbo, ej, s'po ka kush që e nëllë. Ku? Ka dalë e por, nuk jena në parkorë të, o me që. Dja. Ma ka, e të vjepi, mira, bra, mira. O, shit! Preke ta shpëjem. Kon? Fëjem. A që kje rrëve drejt? Shkote të poshe eme, shkote që shkote. Pa, jo, dhe, ma mirë motor në të rinë. Rinë motor, hip. Po. Ma mirë motor. Shkove ti. Anë t'i ditë, anë. Gafi për të kujnë i qamë, shkotje. Aj. Shkotje në fund. Këtë në funda? Po, edhe vesh këtë vijë dhe sarit me disë. Bishënuj në fund. Por i ka Messi t'ikon. Qësh mëre bishënuj? Rika Ronaldo se Messi i dalë të bu. Qa t'i qenë me disë, s'ko uj këtu bërë. Fundi në ki uj. Bat, si shko mirë normën po. E, kështë ky? Prit ti me parashut, prit, këqyrim që shko me ardhë. Frye, me parashut. Ajde, ga. A me frya? Frye midis, se ti dika, midis, me vje e sarit, midis. O kry bac. Qa to në rëm të ardhë? Shëkteve? Midis, shëkteve. Wuuu! Ku qa? Që shpecjel parashutën, qaj. Ajde, dhe një, nisu dhe një. Ajde, midis. Midis. Uuuuhuhuhu, qëfar sendi e! Edhe njerë. Midis. Bruku! T'ka pa veç pak, ku shë kytash? Prit. Gjënë e ndriti erdha ty. O, Kani, që a ki bo kështu? Qëka? Prit njerë, e, Kani, atë të bojmë diqka. Bac, apo të moshtuj me mu? Ka dole, qërë po eksperiment, prit. E, Gab, e dullum të zhë. Qo bumëre? Vjeti. E kanë njëjtin të rrëtë. A, reklama s'kam bumë okë. A, bumë reklama. A ja qiti edhe kjerina? Ja ka hek kjerën. Prit kani, hajtë shko asine. Shka? A mund e dikush me marat kjerën? U, largë. A, në po, muna po largë është. Hade, shko me marat kjerën. A njëp? Që që ta shikë ta dy, që? Merda. E që o bomëre? Se di Skype-i. Tu di. Jo Skype-i, po ju ka qitë edhe rjeti. Rjeti nga ka qitë. Edhe ty Shukria? Po, dyve. Po më se arë bërë të dhej. Në paska rojtë. Vetë ka një grajtë që ty mi desë mu isha me ju. O,
S'mujë, zho. Ajt provo Elrin, hajt. A mundesh me nxonën drejta? Invite. Po lem ti mu tjeci pak pa për para. Po ti rej. Po lem tjeci unë pak pa për para. Hajt, tre. Dë. Ani, po ma i vajt. Hade. Shko mujt me thysë, ma që ti vajt e njëq. Huuu. Hajt, tashu me të nëzo. Tashu me të nëzo. Qa tashu me të nëzo. Po valo e të nëzo. Shti me thyrën. Ej, thërën e gafin dikush be. Qe? Po te këtë kanike. A të qezë e mi checkpoint, pro. Prit. Prit, që shokon me qitë checkpoint? Waypoint set on the map. Wow, Eva. Po shumë çitani, çka kjo? Çfarë ndeshi ku mbo? A u keri ama ti ola? Jo. Ata ungur uki. Ku kanë ti shpo? Ti trojsh me ato e. Mo jo valla. Hajde. Çon ej. Çon me mua drejt shkolë larg edhe hajde nëse drejt. Unë e kthej përmi tyje. Po veç atë që është, kur vjen edhe gafi, unë e kthej përmi gafin edhe me ty përmi ty. Po dhe? Parashut. Me t'ka përcy. Mo është të provoj qëto, hajde të provoj qëto vese. Me më ka përcy, hajde. Po që shtu që më ka përcen shumë let. E të përshkove. Qa, prit lakoj, prit, rëgjeti. Erdhëm. Ku që t'kom shtu, bat. O, shumë fort dhe me të si. A ki provu që këtë me të si? Jo, se koma të kërë, as të një kërë free update-it e... Es provoj, hajtë. E marrë pas ka është ta, me ki me kodifinu aty, zgratë së dhe ndu shtalë. Es provoj me të si pak. Ama veç këshyri, dhe i së vjenë. Qyqy. Na. Prit veç ta qeri, groj që të motor pak. Kani, hype mu. Ja, ki groj që të motorit pak. A jo, marrë vipë më kërë, të kanë zëj. Spoj si për është ndërë shumë. Për veç këshyri unë me gjistik jëmë. Me i o. Pas ka edhe raketa kjo a? Raketa ka pas mush me këcy, mush me space me qëtë parashutën. Nuk, veç t'ja gjoj pullën për parashutë, se ta prish akerin. Lëma t'i lëma. Pullën e jumpit e gjeta, o veç edhe parashutës. Ndreqa pa ta, po dhe. Që këta me s'kani. Ajeta, haha. Qërej, po vazhdoj shë e. Moje shtip të dhe vazhdoj shë me parashut. Mujsh me e ka 5 mil shumë, non stop. 5 milion pak. Shmar sandi e. Shumë fort, da. Pre t'hi njera first person? Shmar zoni po pro... O, dole jashtë kësejnë e! Këm që, alo, që më kështoj moca. A, dole jashtë, bërë. O, murt! Ku, dole? Ta ka prish kirrin. O, më ka qit jashtë e! Që ma qit jashtë e? Ta është du të me shku me marë. Pasha zote, më ka qit jashtë, prit pro... Me pro... Këtë e para tjerës, po të presë. Andret. Oke, hajde. Hajde të qëj me marë atje. Pas po shkojmë bemarin kjerin me ram, po shkojmë edhe e bim. Jo, mos po shkojmë që është vjen gapi e mer ato. Se erda, une e mura vëtëm ato. A të hyp. Hyp mëne? Shkojmë me marë hazë mëre këtu, me hyp. Him. Ta shprovojmë na. Ta shmarim hazë pri plajës këtu, pri fundë. E ki policin. Ajde njerë, që shkojmë njerë? Pe, që pi e kjo? Nisu mund është ti me hypë. Ata! Veloroa, në që fatë është ti me hypë. Kani, po talo që të kërë shtu, a do me ta bu destrojtë në në një rëpe. A po, ve. Meti, pa ta danë edhe ty me të marë hypë dikun shtu. Kuma, prejtë se më kanë gjujtë. Ej, kuma, kilo ma kërën aty? O, është. E ka gjujtë nuj o matë. Jo, nuk o nuj. Ma prishë e dire. Ama prish! Delma me qëtere! Qa, prit, ta qeri me sticky bomb, ruju! Që tash kur bjen krejt on ash bjen, e kjo rin. Hajt! Mësa përshë kjera. Kutja! Qëra, ata se dera rin, se thëg life o kjo dera. Amshe?
Prit, baca dhe një atë japës. Prit, prit, mo, mo, mo. Qës dole? Kjo dera thug life, apsher, dera rin. Qëk ma kalon kjerën për shre. Thug life dera. Hup, bat, hup, hup, hup. Prit, nuk ta kom frish, bat që aty e ki, po s'po bën. S'po muj me hype, kom ka përcuj ato. Qka kjo? Me provu pustina? Kur mos ta e, kur se e, po. Po ti hype? Aje, gati, tre, ty një. Po veç, ku, ku? Shpoar shpici e... Qëtash, qëtash, batë së dhe një e shkojmë. Tretin një, vishë a fusim këtu s'lajf. Ja është me hip këtë kërështi këtu me. Tretin një... A e ka vin për shambu kur kushe ta, a të kalzon dika? Jo, s'ka kur pa vije. A mo, kam hip me të. Po është zote a hype. Po është e kitë, po. Dallu? Dallu që së ta marë motorin e drejt. Qa e vatë? Dallu se po në mytë. Uku, qëpa shpici e. Nalë, atë që përqaj të motorë, vëtë. Që të taro plani, që të taro plani? Që më mush me më më shuën e dretë? Po të të, më mërë se mëjtë njerën. A edhe në dretë mush me më më shuën. Që kuj kom... Eja, e kishë. Ja vje dha kjerë njerën. Të provaj nëjë. Ku, ku, ma, ma. Që po gjuj ka? Krejt... Ma bre, lem vish pak, kujnë në shuki. Ma! Lep të provoj, bre. Ma bre, mos e myt. Ne bibim i magi. Ma bre, se lek, po mqet bre. Magi, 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 magi. E, atë me marrë një aeroplan. Gafi, i kam... Gafi, prit t'ja pi bus në rampa, ti të ti. Krejt, atë, krejt i kam marrë, dieshke. E, atë dytë, ka dole një minut, ka dole, eksperimenti. Atë me mu, ka dole, jo, jo, veç t'a provoj njerë ashtë. Kani... Po hy me mu, unë ja fost boost në rap, ajde të gjem pjatjejt në pik në nëshit. Kani, grojt i kjerit ka dole, gafi këtheu edhe grojt para kanit. Majt s'ka vasa gafi. Kani, ndigo. Qysh para kanit? Shkoj se t'ja përshluju për... Hade ko, hade një kod dyt, hade një kod dyt. O bat, lemi t'ja për boost në rap. O prit, prit, qështu du me provu me motor, boost, boost. Prit, dalu qështu ti gafi, dalu. Këtheu tash në vinë e edhe rish aty. Kani ka e. Shkom bastina diku një 50 metra afërsisht. Edhe nisin i dy të bashk. Mos gjoj e ndrit, mos gjoj e ndrit. Smok është, smok është, vishtim. Po në smok i të mytë, ma. Êshtë mytë që në kërë e. E tash kur niset gafi, nisesh edhe tim bastina. Si të kcej une përmbi gafi të kcej edhe ti qyre mu isha me t'ka përcuja, o bo? A e ta trupëm, hajt. Ka dole, kur tham mune nisu, nisu. Ik e ndrit, mos u përzi njere. I ke ndrit. Në vitë sërrit, ej, në vitë sërrit. Ku që e këmë bërë kjerë, në shashku me ndreqë. Nisu tash. Nisu në vitë sërrit, nisu e ti kani. Si të këcej une... A... A... Ku? O, e ka përceva! Po t'ka përceva! O, për pak, a më ke... Ajte dhe njerë, shko një dhe njerë, po mos këcej... A ka vitë dërë, shko një pak më largë. Meci, pak më largë, meci. Hajt. Unë dhe përshkoj edhe pak më largë? Ate kani. Prit, prit, shko atje, shko. Shko atje, shko atje. Gafi, shko atje. Ja, hajt, hajt, okej, okej. Kani, si të... Shuki, a provovë me e të nuj me ta? Prit. Po. Kani, si të nëshisht të këtë... Qësh bajkem? Këtë edhe ti. O, bo. Që? Qësh sa interesant, e qësh me bënë qëta? Me hë. A jeni ofër ju dytë? Ofë. A po nisëni? O, më falj. Nisëni? Endrit. Me ta ras kjepën e ndrit. Nisu një! Jom du testu që amur me duhet tjetër shky kjerë. Kur të thonë tash tash këthe. Ka o kani më e? Qërki që fakt... O, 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 kuku! Kuku, ku mbo me... Sa, pir, e, edhe pak kukun. Edhe pak kukun, edhe një, edhe një. Edhe një, rake. Se edhe njerë e ndrit edhe preke space, ma ato tonik i me poshë e kam me bu. Pre, po shkoj une, shko gapi këthe edhe një. Me tamin? Maljar kani, maljar. Jo, jo, maljar, ma ofër. Shko maneti. Ma ofër. A ti se kom po me kryk, kështu kum ka kalu e. Ma, ma, mështu. A e një gati? Jo, prit, prit. Vesh para fërsisht një 50 metra, një 3-4 kjere para këtina ndalu. Ate, ate edhe pak ma ofër, kani. Edhe pak ma ofër, kani. Kërcovni kur nisëni. Ate, ma shpit. Kani, jebi edhe pak gaz. Prit, prit, prit. Kani, para fërsisht që e nisë. Si të këtë june, kani, ti pra ke me këtë. O kani, jepi gaza kani. Ku, ku shë ka këtë. Dhe ke spes të drejtë. Për ka, lështë të kështë kani. Ku që su bu.
Ja kanis po nisët. Jo, kani dush më nisë bashkina. Qka ban, kalzëm. Unë e pithëm që ta kanis po nisët. Esni dytë. O, kalon se policia, o burë. Ta shta e ke policien. Ta haras, kjetë policia. A, mërë policia. Krat? Se policien, kush me tira. A, dhe të staj? Rëdhën e zëti. Nisu ti bashkë me të nisu. O, e dretë. Po arru se më të testu diçka, më sa më të shko. Po mëra atona ti e ndrit. Shko atona që kja report vend së të dush. Shpo ka vend në bërë. Rajt, shko atona veç të bëjmë që të eksperimentirin edhe të hecim. Për gjos për nëzirë shuki. Mira. Rëzit, arre. E të fol pali edhe ti. Edhe nisu. Edhe nisu një dyt. Nisu një dyt. Nisu një dyt. Dyt nisu një. Nisu një dyt. S'nisët kanë. Nisu një mërë. U më shkom përna kësajt shku ka këti? Mora, s'po nisësh? Hajde, këtë kani! Jo, da për prejki space për ku qosu kanë zemë. Ngullën ta! Ati e në zari! Kani, aje shurdu kani që s'po nisësh? E, shupe për këtë e... S'po nisësh ati! A dhe mere kjerë në temë provu, shuki! A gafi që ashtu, a? Dhe se pak! Ta është kallonë në këtë. Hajde, ari, pane, pane, ti, pane! Pane, pane, s'ko vëllem! E vyte njeri! Ba, pane, s'ko vëllem! Ma ma Mo Apo një në kani? Ku po miki shkani? Ku po miki shkani? Ku? Për ku jeni shkani? Ej! Ma ti qa? A të nisna! Aje! O gafi! E një filma morë bërë? Që qka bona, ej, djem! A të nisna? Që qka bona? Nisu! Jom nis! Nisu! Po nisna ka ti, o? Nisu! Jom nis! O gafi po t'vjen o burë! Që të kjerë jam? Gafi, me aeroplan jom gafi, hajt! Qom gafi? Që ba aeroplan? A për ki gjuta? Që e ndrejt këtu në, e ndrejt, kuku! O mo! Që e ndrejt në, e? Që e mërëm? A ka nga keq, a? Hade! Ska me lënë ratë kapi! A, e kapi! Bravo! Bravo! A ta rafë se kje pa! O, op, ki të shumë! Hade mu e, e! O, ta rafë se kje mu! Ta kapi vetë! Ta kapi vetë! O! Fredra, Fredra, sajde! Hyp! Shko pak për shmumi! Fretash! O! Në kape! E kape! Kuku! Ishtë të shonë se mu qkap, po! Po së më qënë deti, e bënet! Jo, jo, më së të rritë, bërë! Po së të shonë se mu qkap, po! Në në qenë këve të qukë! Qënë bile edhe ashtu, kështu! Gratis! Shuki! Po pjeturonë! Se ka u shuki! Me një asi, u bënet! Që pa që kome të bota, shve shirë! Hajë! Vish kësherë! Kësherë! Tre! Dhe! Prejt, prejt, dalë first person, se ma reale dohën, hajde. Prejt, edhe pak, edhe pak, edhe pak. A do me më që farë banese, a? Jo, ishqe. Hajde. Po mi grosh pejt, që të fusht, e? Me më bo palaci... Uuuu, sa mirë ko ma të ruë, e! Gu, bravo, bat, e posh. Hajde, a te t'kopi ty, kani. Qfar kjeri. Hajde. Hajde të une. Hajde. Hajde të ishtu. Sot mush nërë që omë e shloj me parashundi. Ubo. Uni me ha. Hajde. Hip edhe ti pas me ta. Prejt, prejt, po jipim ton, prejt. Hajde. Hip një ton të kani. Kej së mutën. Prejt, po jipi une në helikopter. Ndrypet e helikopteri. Dhe po jipi une në helikopter. Oh, oh, oh. Më basë të ma përshet. Bo. E, që me jatë një më përshet. A pun dëshmi a qelë dere. Që më basë të qelë. Ine njëre jepe! A qeni jone, a qeni jone pas! Fajt, taj qeles, e një branda! Sune qeles, sune qeles! O, mi a i! O, gaf! Sune qeles, o Endri! O, tut me mujt se... O, gaf! Nes, hyp! Hyp! Preti, hyp! O, myti që këtu shkejt! Jo kani, jo! Jo kani, jo! Preti, pis që farë kani njëre! Preti, mora të hypi se myte! O, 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 gaf! O, së kallon! Po, e se kja tonë! O, pa ta kol se ljo! Raketet i kam pa shaket po të shtoj. Po s'mundesh mi bo kur zhjohë se t'myti. Kus? Pa shaket? Po mëre... Hup kani! O, prit se po më vëzon të shaj. Hajde. Hajde.
Shdrypen drejt hypi, që është të në helikoptera. Të ka një ma interesant, se kini mund shumë e pashu. Hypa. Ah, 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 Hajde. Ku jom të atjerë? Hup! Andi, nga shtime bëjt pullën fë. Udallë. Qo e mërë bëne akses? Dole. Qysh akses? Se, ekip në shenë një ato. Hajde. Vëtëm ti mush me hip. Bëne edhe friends. Për të akshyri që ako kjo shuki. Moa mërë e ndret. Friends. Hup! Sva bërë. Peqi! O pat mi të shukis të kom lion. Kim që aty mrena e. Ose përmas, përmas ane, përmas ane, përmas, përmas. Jasht ka, jasht. Kani jasht përmas. Ku je? Ku jasht bo? Dil jasht, piksaj majt asme njerë, majt, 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 majt. Dash ti del jasht aeroportit pak për poqë qësh është. Dolla. Mirë, dash ka jemi. Për tjetre në mora e, pra, për shë ka mora? O, jam ja, jam ja, mëse merë ik. Jo, jo, s'du me marë. S'me capit. Motorin tem, du me marë. An, an, bip, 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 an, an. Mo sumit një moje, që mu ka nërit s'lok te, që ta shpidaloj e. An, an, bip, bip. Qesh mëre? Po shaloj, në tu ka nërit. Po, po shazotën. Po, nal të shë po shaloj. Jo, mo sumit te. Po, dhlo, nuk të mës, po shazotën. Po, gafi, gafi. Ku je, pat? Ku je? Gafi. Ku i e pat? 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 A ki qep në po, ha? Okej, I'll deal with it. Jo, ti myt. Pa shalojm, ti pat nuk mes birë, qa mu ku tek mërë kjo. Ti, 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 ti. Ku shumë e hidra e? Qa që ka vet myt. Pse me myt? A je i sigur që do me myt, pat? Qa i pon avlon e policis që po mjek. A do me myt? Mo, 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 që shtu, hajgore, hajgore. Që tash kur jeni? Tu ordi, me. Kush për mandrej që përqit kërë, se më karru të lu. Qo për kërë? Po kështu e rëtëzove njeri, e rëtëllove. Që e rëtëllove? Čeky, bez pravo šte. A, pisi keč, a majmona. Dead pak pri aeroporti, ti čuje čo šo. Ej, šok, da mi përfundojim këtë video me që të send, më mërë meni su ka përqy kjo send. Po së rënë me bo share, like, comment, linka të channel e këtyre e kini në description. Shihemi të nashme. Faleminderit shumë që e këqyre qëtë video. Nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me nabo sub, klikoni në ajonin prej logove. Unë du me pasa ju ka pëlqy që kjo video, prekini like edhe bëni një share. Shihemi.